Mirë se na u ktheve, mirë mëngjesi agron për ti. Mirë se ju gjeta, ju falenderoj shumë. E, u ktheva me këto temperatura të tepër të larta, vërtet nuk ishte kështu në Evropë, por si duket Kosova po vlen, Ballkani, edhe disa pjesë tjera të Evropës të cilat kanë bregdet, por Gjermania jo. Shqipëria ka shku mbi 40 në duket të ditë. Po. Ishte e pa të më besimin 22-23 gradë Celsius ta që ka me qenë në Shqipëri. Vjosa, kemi detajet të tjera për sot? Po, Delfin e dashur, pra si pas Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, ashtu edhe si që e thatë pra Shqipëria, po përvelohet, dje ka qenë dikun 42-3 gradë Celsius, ndërsa këtu në Kosovë është temperaturat minimale janë 15-18, ndërsa ato maksimale të ditës shkojnë pra dikun deri në 39. Për fatë të mirë, gjatë javës që vjen, pra kemi një rënje graduale të temperaturave, si do që tjetë, këto janë pra informacionet fundit që i kemi nga instituti. Vap, nxet, kemi edhe thirje pra nga profesionistët shëndetësor, pra për njerës që kanë probleme me shëndetin të kenë kujdes, pra të mos dalin atë pikun e të nxetit, të veshin roba me ngjyrë të qelt, të konsumojnë lëngje, kështu me radhë. Po, absolutisht po. Këtë duhet të kemi këshilla pa tjetër, sepse vërtet është rrezik. Mirë, qysh jemi me ngjarjet e ditës, Vjos? A kemi aktivitete, ngjarje që janë planifikuar me u mbajtë sot? Gran, po, kemi aktivitete, disa nga ngjarjet që ne i kemi veçuar, sigurisht do të ketë ngjarjet e ditës, të cilat si gjithmonë RTK do t'i përcjell. Mirë, po, ato ngjarje që ne i kemi veçuar pranë orën 9, Komisioni për mbikëqyrjen e Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë raporton drejtori i Agjencisë së Kosovës për Inteligjencë Petrit Ajeti. Në orën 10 grupi për studime juridike dhe politike mban konferencë për medie me rastin e dorëzimit të kërkesës për vlerësimin e kushtetueshmërisë së aktgjykimit të Gjykatës Supreme për hidrocentralet e Deçanit. Në orën 13, rrjeti balkanik i gazetarisë hulumtuese BIRN Kosova publikon raportin Tjetri që nuk ekziston, i cili analizon përmbajtjen e publikuar në fushën e drejtësisë tranzicionale për gjatë vitit 2023 në Kosovë. Merë pjesë Ministri e Drejtësisë Albulin Agjiu, Besim Kelmendi, ushtruesi detyres së krye pokurorit të shtetit. Delfin, agron këto e më pra disa nga gjarët që ne i kemi vequ, si që thashe dhe më ere, do të ketë të ngjarit të tjera të ditës, cilat RTK si gjithmonë do t'i raportoj dhe do t'jet e para aty. Pa tjetër, Vjosa, faleminderit shumë për të informacion që sot për ne dhe për shikuesit, do t'akom edhe njerë të një intervjis tjetër me Vjosën të dashë shikues, ku do t'flasim për aktivitetet e bashkëadhëtarve në Kosovë. Tash më dim që është periudha e tyre dhe shumë aktivitetet lidhen edhe me ardhjen e bashkëadhëtarve tanë. Faleminderit, Vjosë. Mirë, Vjosë, faleminderit shumë, gjithë mirat. Faleminderit.